O gurbet për ty jam të krek, krek, normal bon, krek, krek. Dut me puni u, dut me puni u, se në Kosovë duhet pare me t'ju. Tërërën, na u kajt në unë apë të ty më në unë. Ma rumë jaroni jam, Kosovë vetëm rinë jaroni jam. Na puni o botë shtu nga i punës për ditë që na parëve shtuina. Krejt parë shka i shtuina në Kosovë në fërdas ma shkojnë. Në fërdas ma jaroni jam, qëti muzikës ma kresh, qëti asojna, qëti këtojna, bdi, fustojna, bdi. Politika në Kosovë në kalion bërë, në kalion me politikë. Njetë gërbjetit veç njërën që është me na futja rani jam. Sa në të bënë politika, shkojna në dogane pagujna, ato gryne që është thirët ma jo, me vlonë gryne ato me pagu. Shkojnë Kosovë veç pare në dojna, politika së në përmendë, kërë ja rani jam. Në të gërbjetit njëra veç, kërë të me na futja rani jam. Nuk është bëtë të mirë këto, nuk është bëtë të. Që është bëtë të të i punu, maru, pane o ba u shtjele, se na shqiptarë s'kena shumë e po batë, veç ba u shtjele. Se apo na merë Gjermoni në bërëva, nuk na merë jaroni jam i jam. Në bërëv, për në bërëv, na rrinë ata politika në Kosovë. Vjallë njoni, vjallë tjetëri milionera, qërë 7 është minusë këtu jaroni jam. Në Kosovë janë krejt rrëf koftorit bëtë të. Paretu aty jaroni jam. Tërna njetë gërbjetit me viber, që në pare, që në pare, ku mi u që u pare bërë, vetë një u që ufshim edhe shpirtin. Njërë unë jem njëra ljohë, njëra ljohë, a mo shëqërë ka qëllu, se mu shëfim dojnë parë, parë të kom shëfin e mirë bërë, sa i, shëfim mu më dojnë, njërë unë jem zamërën më kënoqë, shëqërë si e kom të këtë shëf bërë, të Gjermoni, se me punu të shqiptari, ta ka njërën bërë. Ja shef, halon. Pas mas tu jo? Pas mas i ki ka bajten shef, natyrlish i ka bajten. Unë zetsen! Vivre sa ari tiri shtonë në? O, tu për cakë një fumë të cenojra. Vivre as tu e në Albanje një kresht? A, në Kosovë, hapi i kom fitu 15 euro fumë të cenojra për kreditën, ganë se tanë. O, ti e kristë 15 euro i shtonë në? Po, për orë, qashtë është? Auf geht's, das alles. Da oben. Uoben, da uoben? Da uoben, 10 minuten! Për 10 minuten, për 10 minuten, mi që unë e nëllë ta? 10 minuten, ishtë me egal! A, pa da si sufin, shef, arte, langzo... Po, ishtë dhe kjekëtër, probirës të shef? 5 stëp! Probirës të, probirës... 5 stëp! Auf einmal! Dhe të sofa... Dhe të sofa, mi që unë e nëllë ta? Ishtë me egal! A, pa i sufin, shef, arte, ku si bin kanë smyte, shfa e dje, shef... Ti tas? Gaz, po marra gaz. Sen dhe të sopa mi morë për një herë, ha? Cin shtyk? Ale, ta orë! Ama i kalli, shef, i kalli. I kalli, shef. Shef i sufili, shos kje, shef. Langsam, i gbina... Nis langsam, shnell! Shnell, ja, natyre, shnell. Ti lojte vatën da omë. Ajen kam presin, ash, vatët mi e oben. Ti vatën alle da omë. Nur auf dich, ti brauchen dhe material. Oma. Auf geht's! Normal që është thonë ti shef, i të bëzë majnë e shef të i klibe di, natyllisht. Kom, shnella! Shnella, jo natyllisht, shnella, normal më shef. 10 minute oben? 10 minute oben! Okej, feti shef, i shfarë e di e i bina alvara. Në 10 minute kom e shmira. Okej, o... Në mos alles omë zajnë. Da alles omë, oj, feti, feti këma i das. Bistë të zihë, gjesë të shef, i shmo... Ja, i shkje! Okej. Në 10 minutë kom e shmira. Natyllisht i bin shtarke, man, i bin shtarke, man, i bin shtarke. Ja? I bin albaner. Kom! Kom, ja, kom, shef. Kas! Ja, gëllajmë së ruhi, shef. Gëllajmë së ruhi, shef. Im shtyf, normal, po, të vetëso, po mi a që u nëllë, thot. Të vetëso, po mi a që u nëllë. Mi ta ka në onën, po, Gjerman. Ta në dhehre dhe somni me në onën. Pa, shqyrë me hujt me e voka i herë. Që Gjermonin botë të trafostanica, me e botë të trafostanica glëgjoni të reks. Pa shërëm, ta kisha reshoq, ta kisha boja, kisha bo shpinën, ma botë se borki, se i deqonit botë, po këtu ma kanë zonë pindrën, se pojdojt me punu. Njëroni e ditën e mire botë. A, kur mbetë, di mund këtë rejetë.
Und wo wir? Und was ist das?